Sekreti për të patur shumë fat në jetë. Pse disa njerëz janë më me fat se disa të tjerë? Kush e di sa herë ke pyetur veten, por tani më në fund do të dish se si të drejtosh fatin nga vetja. Lërini katër filët, patkojnë apo hajmalitë ndryshme. Dëgjoni këtë këshill të vyer nga kjo video. Sekreti për të patur shumë fat në jetë është të bësh mirë, pa dallim. E dim se ti bësh mirë dikujt të kthehet në formën e një farfati. Kështu ndodh prej shekuish. E reja është se është vërtetuar në mënyrë të përsëritur dhe në shumë raste se nëse i bën nder dikujt që më pas tregohet mos mirënjohës, kjo të kthen shumë fat drejteje. Për të ardhur keq, vetëm se personi në fjalë që është treguar mos mirënjohës, do të ketë dhe më shumë probleme se më parë. Mos mirënjohja do t'i kthehet kundër për fat të keq. Pra këshilla është, shpërndani sa më shumë të mira, cili do që ka nevoj, mundësia që t'ju kthehet mbrapsht një ditë me mbarësi është shumë e lartë. Duket se funksionon vërtet, a ju ka ndodhur edhe juve?